Pyetja është, cilët janë elementet konkret reformës në policinë e shtetit dhe do të vazhdoj valja ndryshime në strukturën e saj? Një radhë parë, si element kryesor që do të përshkojnë gjithë reformën në policinë e shtetit, do jetë ristrukturimi, modernizimi dhe futja teknologjisë dhe përdorimi teknologjisë fundit. Kështu, në lidhje me kontrollin e territorit, përveç se do strukturojmë policinë e shtetit ku çdo kilometri katror do t'i caktojmë një trup policore për të pasur një kontakt të përditshëm me çdo dhunim që mund t'i bëhet territorit të Shqipërisë, gjatë këtij mandati do të fusim dhe përdorimin e teknologjisë dhe pajisjeve superinteligjent për të kombinuar këtë kontroll, në mënyrë që asnjë centimetër apo metër katror i Republikës së Shqipërisë mos të dhunohet më siç në këto 30 vjet është bërë rëndom. Dhe sipas parimit që policia do të jetë forca e vetme për evidentimin e çdo palishmërie në territor. Në lidhje me sigurinë rrugore, me gjithë rezultatet e arritura, do të fillojmë edhe një herë rishikimin nga puna për rishikimin e legjislacionit për të forcuar masat ndëshkuese në kodin rrugor, por do të rrisim dhe investimet në sistemin e monitorimit të trafikut, digitalizimin e proceseve që lidhen me përdorusit ato mjeteve apo sjelljen e tyre. Në këtë mandat synohet vendosjen e kamerave në çdo kryqëzim të Shqipërisë. Në lidhje me luftën kundër krimit të organizuar, do të vazhdojmë reformimin në parimin ndiq paran dhe sigurisht do të jetë një prioritet kryesor i kësaj qeverie. Do të rishojmë strukturën e krimit ekonomik në policinë e shtetit me mbështetje dhe asistencë të policisë federale gjermane për të rritur kapacitetet investiguese. Shumë shpejt në këtë parlament do të paraqisim edhe këtë strukturë të re. Për sa i takon integritetit institucional policisë shtetit, një element shumë i rëndësishëm, sidomos duke marrë parasysh që policia shtetit tashmë është depolitizuar, do të synojmë që të transformojmë shërbimin e çështjeve të brendshme dhe ankesave në një agjenci të mbikëqyrjes policore. Dhe brenda këtij viti në këtë parlament do të sjellim legjislacionin sipas modeleve perëndimore më të avancuara. Ligjëri për këtë transformim është përgatitur dhe po përgatitet në asistencën drejt për drejt të partnerëve tan amerikan. Gjithashtu do të vijojmë, ashtu siç kemi bërë në gjithë këto vite, edhe të ulim moshën mesatare të punojse në trupën e policisë së shtetit. Sa i takon pyetjes në lidhje me valjen e ndryshimeve në piramidën drejtuese të policisë së shtetit, mund t'ju them që çdo lëvizje në piramidën e policisë së shtetit do të bëhet sipas performancës të gjithë secilit dhe në mbështetje të plotë të kuadrit ligjor. Faleminderit.